Një hetim ministër për korrupsion në zgjedhjet vendore ka çuar në pranga dy zyrtarë të kadastrës së kryeqytetit dhe një ish kryeplak të zonës Saukut. Policia njoftoi se ka zbatuar urdhër arrestet e gjykatës posaçme antikorrupsion dhe ka vënë në pranga Dritan Stokan, zyrtari kadastrës, dhe Agim Osmanin, ish kryeplaku i Saukut. Në mas në arrestit në shtëpi është vënë zyrtari tjetër i kadastrës, Alçi Ajdini, ndërsa për shtetasin Ylli Baruti u caktua masa detyrimit për t'u paraqitur. Sipas hetimeve, Stoka dhe Osmani në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kryer veprime aktive gjatë fushatës elektorale të zgjedhjeve vendore të vitit 2019, duke kërkuar nga persona të ndryshëm përgatitjen e listave të personave që mund të merrnin pjesë në zgjedhje, duke i detyruar për të votuar ose përcaktuar mënyrën e votimit, kundrejt përfitimeve të parregullta, për qëndrimin në punë ose dhe nxjerrjen e leve të legalizimit dhe ndërtimet informale të votuesve në zonën e Saukut. Kallëzimi për ta është bërë në vitin 2020, ku nga përgjimi telefonatave, SPA ka zbuluar edhe një korrupsion nga zyrtaria Luiznit, Tirana Jug, Alçi Ajdini, i cili nëpërmjet sekserit të tij Ylli Baruti ka ndikuar në pajisjen me leje legalizimit të ndërtimeve pa leje nëpërmjet marrjes së parave.